Partner, bashkëpunëtorë dhe kolegë, ju uroj mirëseardhje në ditën e dytë të edicionit të tretë të Panajirit Ndërkombëtar të Turizmit, Tirana 2019. Më vjen mirë që për të tretin vit radhazi së bashku me AKT-n dhe Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit, kemi krijuar një farë konsistence dhe qëndrueshmëri në lançimin e këtij eventi për të tretin vit, fillimisht rajonal e sot ndërkombëtar, për promovimin e ofertës turistike shqiptare dhe rajonale. Në një raport më të hershëm të Organizatës Ndërkombëtare të Turizmit, lexova diku që thuaj për t'ia dalë mban për bërjen e turizmit më të qëndrueshëm është thelbësori që të punohet bashkarisht me të gjithë aktorët e rëndësishëm, të përfshirë apo jo në qeverisje, dhe është pikërisht ajo që po bëjmë. Më vjen mirë që platforma jonë për lançimin dhe promovimin e organizimeve dhe të eventeve B2B për të gjithë sektorët prioritar, por jo vetëm, ka krijuar një ekosistem ndërvite si një pikë takimi midis kërkesës dhe ofertës turistike shqiptare, duke përfshirë aktor lokal, rajonal, blerës të huaj si dhe përfaqësues të lartë të qeverisë. Sfida jone për bashkët së bashku me AKT-n dhe Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit është që ky event të vijojë më tej dhe vitin tjetër të përfshihet në listën e panajireve ndërkombëtare të turizmit nëpërbot si edicioni 4. Pa dashur t'ju marr shumë kohë, ju falenderoj përzemërsisht që keni ardhur dhe na keni mbështetur në këtë organizim dhe kam kënaqësinë t'i jap fjalën Zotit Ministri Klosi, Ministri i Turizmit dhe i Mjedisit. Uroj për gjithë pjesëmarrësit një panajir sa më të suksesshëm. Faleminderit. Suksese. Bregdet, male, kodra, laguna, lumenj, kanjone, kultur, histori, arkeologji, lartësi, kala, kisha, xhami, teqe, rrëfenja, godhana, mite e heronj. Një vend me gatime tipike dhe pa hile, mirëpritse dhe buzëqesh. Një vend super i qetë dhe i sigurt në mesin e Evropës. Destinacioni turistik më të klikuar në mesin e Mesdheut. Një destinacion i ri, i pa eksploruar dhe një vend me traditat, ku tradita dhe aventura afrohen të dyja së bashku si në asnjë vend tjetër. Destinacioni i fundit turistik në Mesdhe, ku paraja e konsumuar për turizëm ka akoma vlerë. Kjo është Shqipëria. Këtë perifrazim më sugjeroi drejtuesi më i lartë i kompanisë më të madhe në botë TUI Group në një takim timin kur më tha se nuk është e mjaftueshme të themi vetëm Shqipëria, se për çdo kënd që nuk e ka parë apo dëgjuar, nuk e ka vizituar atë, nuk i keni thënë shumë nëse nuk e keni folur për gjitha resurset e këtij vendi, të pikturuar nga vetë Zoti. Dhe këtë e them me bindje miqtë mi, pasi ne kemi gjithë bashku detyrën ta shndrojmë në këtë vend, nga një vend i mundësive të vogla në turizëm, në një vend të pamas për turizëm sa më shumë, për turizëm 12 mujor, për turizëm që prodhon punësim, ekonomi, prodhon të ardhura për çdo banor, prodhon të mira për çdo qytetar të këtij vendi. Ndaj, nderuar kolegë, nderuar heronj të zhvillimit turizmit shqiptar, çdo njëri nga ju, përveç ne që përfaqësojmë administratën publike, jeni heronj të eshtur të një përpjekje 27 vjeçare, e cila çdo ditë ka kërkuar që ju të ishit atje së bashku me familjet tuaja, duke sakrifikuar çdo gjë, duke sakrifikuar pasurinë, jetën tuaj, por duke pasur mundësi që ne sot vim kaq shumë së bashku dhe kaq krenar, themi gjithë së bashku. Mirë se vini në panajirin e tretë turizmit kombëtar në Tiranë. Mirë se vini në këtë hapësirë të përbashkët, ku të gjithë aktorët dhe faktorët që menaxhojnë resorset turistike përkthejnë këto investime në më shumë punësim, vërimtari, rritje ekonomike, turizëm në 12 muajt e vitit. Në këto hapësirë, kur qartazi që të gjithë së bashku, kemi një sfidë. Sfida jone e përbashkët, nderuar miq, është ta shndrojmë turizmin në industri. Ne duhet të prodhojmë ekonomi nëpërmjet turizmit. Ndaj, miq dhe partner, në 3 muajt e parë të vitit, ne shtuam plot 700.000 turistë tuaj, pasaportat tuaja të regjistruara në kufin shqiptar që hynë Shqipëri në vitin 2019. Një rritje e dallueshme kjo, qoftë edhe me vitin e kaluar, që padyshim ka qenë një nga kulmet e turizmit shqiptar në vite. Tashmë është bërë më se normale që takosh grupe turistësh
në rrugët e Tiranës, Muzeumin e Krujës, Kalan e Beratit, Lezhës, Gjirokastës, Shkodrës, amfiteatrin e Durrësit, në Vil Bashtov, në Apolloni, në Lungomaren e Vlorës ka shumë turist, edhe sot që flasim, në kishat e Dërmiut, Bregut e Imarës, në Votrin, Saran, Përmet, në Thethë e Valbon, Dibër e Dorpoj, në çdo centimetër katror të këtij vendi, ne kemi mundësi të prodhojmë një destinacion turistik. Kjo është mundësia e artë që Zoti dhe Perëndia i kanë dhënë këtij vendi. Kjo është dhe sfida jonë, nderuar miq, se si mundemi ne të shndrojmë këtë vend me kaq shumë burime natyrore dhe resurse njerëzore në një pasuri të vërtet ekonomike. Ndaj, ne po shohim me shumë kënaqësi që kemi dalë nga i turizmi klasik i 30, 40, 60 ditëve. Dhe tashmë ne po shikojmë se sa shumë mundësi kemi që ta shtrijmë turizmin në 12 muajt vitit. Teksa pak ditë më parë, do doja të organizoja shpërndarjen e guidave profesionale, dhe shumë nga ta i kam këtu dhe shumë faleminderit për gjithë përpjekjet që keni realizuar. Të gjithë ata më kërkuan, të gjithë guidat profesionale, ata të vërtetët guida që licencojmë, kërkuan që aktivitetin para një jave ta zhvillonin mas dite, se para dite gjithë ishin zënë me ture që shoqëronin kudo në Shqipëri. Vetëm fare pak ditë më parë, në destinacionin ton më intensiv të zhvillimit turizmit në Durrës, unë isha asistens i një kontrate 215 ditë, të firmosur nga disa djemë të cilët janë aty dhe zhvillojnë turizm për disa vitesh, por ama sot është fakt që me kompani gjermane turistët vinë 215 ditë në Shqipëri. Dhe qoftë se kjo vazhdon, kudo në Shqipëri, vazhdon Saran, vazhdon Shëngjin, vazhdon Vëllipoj, vazhdon me më meritme në Durrës, pa dyshim ne do e arrim dimensionin e 12 muajve të vitit. Pak ditë më parë, ishim gjithë bashku me shumë nga ju në inaugurimin e fillimit punimeve dhe marrjen e statusit të grupit Melia, duke shndruar kështu në vetëm 5 muaj, 5 hotele me 5 yje. Në 5 muaj në Shqipëri kemi inauguruar Hayatin, Marriotin, kemi inauguruar Hilton Garden Inn, kemi inauguruar hotelin Linder Group dhe po ashtu Melian. Pra sot kemi mundësi të themi që jo vetëm statistikat, por realiteti na dëshmon se ne mund bëjmë shumë më shumë. Ndaj thonë gjitha këto miqtë e mi. Unë nuk mendoj se kemi arritur në atë pikën ku ne duhet jemi të kënaqur dhe vetë zhvillimi i turizmit mund të shndrohet si një mundësi ku ne të kemi më shumë turizëm dhe kjo gjë të ndodhi vetë. Kjo gjë të ndodhi ashtu siç ka ndodhur në fakt këto vite, vetëm me përpjekjen titanike shumë të sektorit privat dhe pak të sektorit tonë, qoftë qendror, qoftë lokal. Prandaj nëse ka një kritik për të bërë në këtë ditë të shënuar turizmit shqiptar, kjo kritik shkon në radhë parë të Ministrit Turizmit, sektorit shtetëror i cili duhet jetë shumë më pranë dhe dëgjoj shumë më tepër me vëmendje çfarë ata që merren me turizëm kanë shqetësim dhe duan të realizojnë në punën e tyre. Për mua si Ministri i Turizmit, për ne si qeveri, rritja 20% e turizmit në vitin e kaluar, apo rritja mesatare me 35% më shumë e strukturave akomoduese në vendin tonë, është aq sa një statistik edhe një kërkesë më e madhe për të rritur përgjegjësinë radh parë karshi vetes. Pasi është një matematike thjesht, sa më e lartë kërkesa, aq më e lartë pritshmëria. Sa më shumë turist, aq më shumë përgjegjësi për të shërbyer këtyre turistëve. Sa më shumë investime në hotele, në struktura akomoduese, në agroturizëm e arktim, aq më i madh detyrimi jon, detyrimi i institucioneve shtetërore dhe atyre që janë së bashku me ne në këtë përpjekje për të shtuar numrin e turistëve që i vizitojnë këto biznese, që kanë mundësi të sjellin në to më shumë problematika, që kanë mundësi të sjellin në to më shumë strategji dhe mundësi reale për të shndruar Shqipërinë një destinacion. Nuk kemi akoma një destinacion aty ku duhet. Prandaj ne duhet ta shndrojmë destinacion, ta promovojmë si destinacion. Por më shumë se kaq miq, ka ardhur dita kur ne duhet flasim hapur me njëri tjetrin. Duhet ta mbrojmë këtë destinacion. Po, duhet ta mbrojmë. Dhe kjo është sfida e madhe. Kjo është sfida jonë e vërtet në momentet që flas. Të gjithë, pushtet qendror, pushtet lokal, sipërmarrje e shërbime turistike. Duhet mendojmë se si do ta mbrojmë destinacionin tonë. Është përgjegjësia jonë e përbashkët për të kuptuar dhe pranuar që duam të ndërtojmë një parajsë turistike në një nga rajonet më agresive
dhe më konkurente për turizëm. Duam të marrim turizëm bizneseve të vendeve përreth, duam të marrim turizëm nga Italia, Greqia, Malezi, Kroacia, Turqia, dhe jemi në gati realisht konkurojmë me ta. A i kemi gjetur ne gjitha hallkat dhe mekanizmat për të futur në garë me ta, për të parë se si duhet trajtuar turisti, për të parë se si duhet trajtuar tur operatorët, për të parë se çfarë vendet fqim bëjnë për sponsorizuar edhe blerjen e turistëve dhe ardhen e tur operatorëve. A jemi të gatshëm të afrojmë financa për të rritur numrin e turistëve natyrisht të ardhurë nga turizmi. A jemi ne me i fjalë të vetme të gatshëm të futemi në ligën superiore të turizmit? A jemi në të gatshëm të konkurojmë? A jemi në të gatshëm të pranojmë sfidën apo do vazhdojmë të luajmë në botën e turizmit me talentin e lindur të biznesit vendas dhe me bukuritë që i ka ofruar Zoti me kaq dashuri vendit tonë. Prandaj miq, ne na duhet shumë punë e përbashkët nderuar kolegë. Dhe nuk na mjaftojnë vetëm 365 ditë. Nuk na mjaftojnë 365 ditë në vit. Na duhen 730 ditë. Se ashtu si sot e dirama kemi dhe ditën dhe natën për të punuar. Dhe qofse ne kuptojmë që duhet punojmë ditë e natë, ne nuk do të jemi të suksesshëm. Dhe ky është shqetësimi më i madh që unë dua të ndaj sot me gjithë ju, të cilët keni dhënë jetën tuaj për të ndërtuar këtë industri të brisht të turizmit. Prandaj, kjo hapësirë, ky panajir, duhet na shërbejë gjithse, që pasi t'i gëzohemi arritjeve, t'i vëjmë dhe gishtin në plak dhe të kuptojmë kush janë shqetësimet dhe kush janë drejtimet me të cilat ne duhet të mbehermi. A jemi ne aty ku duhet me shërbimet? Mbetet akoma pika jonë më e dobët. Mbetet akoma ajo çfarë gjithë përfaqësuesit e biznesit, që vendas apo tuaj, na e ngren me shumë shqetësim. Ka mungesa të mëdha në njerëz të kualifikuar, ka mungesa të qëndrueshme në njerëz që shërbejnë turizmit, ka mungesa real të njerëzve që zgjedhin arsimin dhe formimin profesional për të qenë gatshëm të shërbejnë kësaj industrie që të re që duhet të krijohet. Pra nderuar, ne duhet ta bëjmë këtë një betejë të përbashkët. Duhet ngrejmë shërbime në nivelin e mikpritjes dhe duhet të bëjmë atë çfarë historia dhe tradita i ka dhënë këtij vendi. Atë që ne të paktën mikpritjen ta kemi me 5 syje. Kjo është për mua dhe shqetësimi më i madh dhe prandaj ne kemi zgjedhur këtë temë. Edhe faleminderit shumë dhe Ministres Financave që është këtu për të folur për problematikat e arsimit dhe formimit profesional, për të folur për problematikat e zejeve dhe për të parë se çfarë duhet bëjmë ne për të realizuar sfidën tonë për 10 milion turistë. Pra të miqtë e mi, kjo është Shqipëria, si se thamë edhe më parë, me bregdet, male, kodra, laguna, lumen, kanjone, kultur, histori, arkeologji, lartësi, kala, kisha, xhami, teqe, rrëfenja, gojdhëna, mite, herojnë. Kjo është Shqipëria e cila afron shumë, por kjo është Shqipëria që ka dhe shumë halle. Kjo është Shqipëria që është e bukur dhe mikpritse, por kjo është Shqipëria e cila kërkon që ne të jemi gjithë bashku dhe ne të vazhdojmë të përpjekjet madhe. Dhe një fjali të fundit, miqtë e mi. Si sot një vit më parë, në këtë podium, ne folëm së bashku për sfida krejt reja të asaj kohe. Kur vjetë thamë se do të kemi 5 hotele me 5 syje, kur ne thamë se në vitin e 2018 Shqipërinë do të vizitojmë 6 milion turistë tuaj, kur thamë se do të ndrojmë së bashku me 10 hotele të reja në akrën kohort vetëm një viti, kur thamë se do të kemi një sistem profesional guidash, kur thamë se do të ndërtojmë një sistem të certifikuar të ruajtësve të plazhit, kur thamë se do të bëjmë 10 infrastruktura agroturistike dhe këto do të mbështeten nga shteti me fonde dhe me financa, shumë vetë na kritikuan, shumë na panë me dyshim, shumë me komentuan për pjekën tonë. Por sot, miqtë e mi, nga njëjti podium, unë mund të them fare sinqerisht, se ne ja dolëm së bashku që ato që thamë një vit më parë, ne t'i realizojmë. Ne ja dolëm që të mbajmë çdo fjalë të dhënë dhe çdo premtim të bërë. Ne ja dolëm pa dyshim që çdo ditë ne të flasim për turizmin. Në 365 ditë, nga panajiri i dytë në panajirin e tretë, ne kemi prodhuar një lajm për turizmin. Nga veriun ju, nga problematikat në të mirat, nga darja certifikatave në inaugurimin e hoteleve, nga përgatitja e stafit të ri, në paraqitjen e problemeve të reja. Parama çdo ditë ne ja dolëm. Dhe unë mendoj se padyshim kjo është kënaqësia dhe krenaria e çdo njërit për nesh. Padyshim, kjo është arritja më e madhe e këtij sezoni. Kjo ka qenë arritja më e madhe
që ne zbashku t'ja dalim që për ne të ketë më shumë respekt. Për ne, për turizmin, të flitet ashtu si për një industrinë më të madhe t'i vënd. Ne ja dolëm gjithë zbashku, që t'ishim kudo, nga do dhe kur do herë të mikë pritur tani. Pra ndaj me një fjalë vetme, unë dua të shpreh vetëm mirënjohje për gjithë ju që siç e thash fillim, keni sakrifikuar çdo gjë që Shqipëria po të ketë mundësinë të shndrojë një destinacion turistik. Eduard Gjepa, kryetari i Shoqatës Turizmit Durrës. Të nderuar miq të huaj, të nderuar antar të kabinetit qeveritar, të nderuar kryebashkiak dhe të zgjedhur lokal, të nderuar kolegë të sipërmarrjes turistike dhe agroturizmit, jo rastësisht i nisa përshëndetjet me miq të huaj për të kujtuar ato që turistët nga e gjithë bota na vlerësojnë, mikpritjen e famshme shqiptare. Por ne që punojmë në këtë sektor, e dim që miqësia jonë është shumë pak për të sjellë dhe aq më pak për të rikthyer sërish turistët në Shqipëri. Madje as klima dhe peizazhi i mrekullueshëm, kulinaria e veçantë dhe ushqimet ende organike, çmimet e lira, hotelet me moshë të re dhe komforti, shumëllëshmëria e gjuhëve të folura nga sektori i shërbimit, televizioni dhe interneti gratis në çdo strukturë pritëse dhe në çdo cep të Shqipërisë, deri dhe marrja e vizave në kufi për mjaft shtetës të huaj gjatë sezonit turistik. Por duke ju rikthyer edhe një herë atyre që ne u shërbejmë, mund të përmendim të gjithë së bashku këtu edhe mjaft afeksionet të tjera që për fat të mirë apo të keq lidhen me aventurat që kalon një turist nëpër Shqipëri. Por mes atyre që na ka dhuruar Zoti, të tjerave që kemi krijuar me mundit e djersën tonë, pa harruar dhe ato që kanë bërë qeverit ndër vite për zhvillimin e këtij vendi, disa aventura ka ardhur koha t'ja kursejmë qoftë edhe turistëve më aventurier. Kështu mendojmë që më në fund qeveria mund të shpallë një moratorium për të ndaluar punimet publike në të gjithë vendit gjatë sezonit turistik të çdo viti. Nuk është normale që në një vend me 300 ditë diell, çdo sezon turistik, qytetet shqiptare gjejnë kohën për të hapur kanale, vrima, trotuare dhe gjithfar punimesh që s'kan asnjë urgjencë. Nuk po them për veprat e mëdha publike, që gjithashtu duhet të jenë më të moderuara dhe të maskuara pranë kryqëzimeve dhe vendkalimeve me fluks të jashtëzakonshëm gjatë sezonit turistik. Një tjetër njollë e zezë që duhet zhdukur sa më parë është ndotja dhe hedhja e plerave përgjatë brigjeve të lumeve apo dhe rrugëve kombëtare, duke sjellë një dëm të pallogaritshëm jo vetëm në imazhin dhe në produktin kombëtar turistik, por shumë shpejt dhe në rrafshin mjedisor në tokë dhe në det. Një shqetësim tjetër i madh për sektorin e turizmit është kualifikimi dhe qëndrueshmëria e stafeve. Operatorët turistik i trajnojnë dhe i trajtojnë me seriozitet punojësit për një shërbim sa më profesional dhe cilësor, por vihet re që punojësit ndrojnë shpesh vendet e punës dhe zanatet e tyre. Prandaj deri domosdoshme që të punohet dhe të mendohet shumë që punojësit e strukturave turistike ta shohin punën si profesion dhe jo si një mundësi të momentit. Mendojmë që një ndihmës mund të jetë një shtesë në kodin e punës që parashikon dënimin jo vetëm të atyre që punsojnë, por edhe të punojësve që shkelin detyrimet kontraktuale. Duke i konsideruar këto kërkesa si një emergjencë kombëtare, nuk do të ishte e tepërt që qeveria në bashkëpunim me operatorët turistik të gjejë format dhe mënyrat e duhura për zgjidhjen e këtyre problemeve shumë të rëndësishme për turizmin. Të nderuar zotëri, më lejoni të përmend sot mjaft iniciativa të qeverisë për sektorin turistik, si tatimin mbi fitimin për një periudhë 10 vjeçare, taksa e ndikimit në infrastrukturë dhe taksa mbi ndërtesat, për strukturat akomoduese hotele resort 4-5 yje që përfitojnë statusin special deri në dhjetor 2024, si dhe reduktimi i TVSH-s në 6% për furnizimin e të gjithë shërbimeve. Po ashtu edhe disa zhvillime të rëndësishme që tashmë janë bërë normë, si sjellja e moderuar e policisë rrugore me automjetet e turistëve, ndalimi i zhurmave pas orës 24, apo investimet e vazhdueshme në energji, ujësjellsa dhe impiantet e pastrimit të ujrave. Megjithatë, këto së bashku përbëjnë atë që ne quajmë produkt dhe industri turistike. 6 milion turistët e vitit kaluar janë një ftesë për 24 orë në ditë pa gjumë për ne që jetojmë me këtë punë.
por dhe për qeverinë që kërkon kthimin e turizmit në industri zhvillimi. Ju falenderit. Përshëndetje të gjithëve. 4 vite më parë fillova sfidën time për të ndryshuar Vlorën. Gadishulli Karabrunit, Shpella Axhialis, Ishulli Sazanit, Manastiri në lagunën e Nartës, Kalaja e Kaninës, Llogaraja, Lumi i Vjosës, ishin aty, por ishte vështirë të ftoje dikë që të vinte të vizitonte qytetin. Fal vizionit jashtëzakonshëm të rilindjes urbane, të udhëhequr me suksesin më të madh nga qeveria shqiptare dhe nga kryeministri Rama, arritëm që të ndryshojmë faqen turistike Vlorës tonë. Sigurisht, jo vetëm Vlorës, por gjithë qyteteve shqiptare që ofrojnë turizëm dhe duan të konkurojnë në të gjithë Evropën me imazhin turistik të saj. Jam i bindur që ky që arrim të prekim të gjithë së bashku është një sukses. Në vetëm 20 muajt e fundit, në Vlorë janë regjistruar 400 biznese të reja, të cilat konfirmojnë dhe njëherë qasjen e ndryshme dhe pozitive në drejtim të turizmit, dhe në 4 vitet e fundit, të gjitha aplikimet që kanë ardhur në Bashkinë e Vlorës nuk janë më për pallate shumëkatëshe, por përkundrazi janë për hotele dhe për ndryshim të gjithë strukturave në favor të hoteleve dhe të njësive të shërbimit. Dhe në fund fare, këto arrihen kur ne të gjithë së bashku kemi një vizionin qeverisës që udhëhiqet me largpamësi dhe mbi të gjitha me një qëllim të përcaktuar: turizëm dhe vetëm turizëm. Fal udhëheqjes dhe vizionit të madh me mbështetje të jashtëzakonshme të Ministrit të Kulturës Ministri Klosi, të cilit dua ta falenderoj personalisht dhe të uroj suksese në këtë panajir të turizmit këtu në Tiranë, që do të jetë shembulli i asaj që ne duam të tregojmë para të tjerëve. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Së pari duhet falenderoj organizatorët e panajirit, Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, Zotin Klosi, një ministër shumë pasionant dhe shumë i lidhur me sipërmarrjen private. Edhe megjithse, siç e dim të gjithë, nuk kemi situata shumë të qarta, Ministri Klosi me stafin e vet absolutisht është në fokusin e punës, në fokusin e detyrës për të nxirtur dhe stimuluar turizmin në Shqipëri. Në emër të Biznes Albanias dhe të shoqatës Dhomës Kombëtare Zeve, sinqerisht duhet ta falenderoj Klosin, që është gjithmonë në punë dhe është gjithmonë i përkushtuar me sipërmarrje. Përshëndes Ministren e Financave dhe Ekonomisë, e cila megjithëse është e rënë në detyrë dhe i uroj suksese, gjej rastin. Ka dhënë sinjalet e para të një dashurie për punën dhe të një respekti për kontributin e sipërmarrësve dhe sipërmarrjeve shqiptare private. Suksese dhe urime. Të nderuar ambasador, të nderuar pjesëmarrës, kolegë, biznesmen, sipërmarrës, miq të industrisë turistike, kur para 6 vjetësh nisëm projektin e fuqizimit të shkollave dhe arsimit profesional. Askush nuk e besonte këtë ëndër të bukur që realisht e frymëzoi kryeministri ynë Rama dhe e mbështetën ministrat e linjave të kryesisht të arsimit dhe formimit profesional. E gjetëm Shqipërinë në vitin 2013 me 3.000 nxënës që studionin arsimin profesional. Sot janë 29.000 nxënës. Pra, gati është 10 fishuar numri i nxënësve që preferojnë dhe studiojnë arsimin profesional. E gjetëm arsimin profesional me kurrikulat e strukturës ekonomike të kohës së diktaturës. Dhe gati 60% e kurrikulave të shkollës sot arsimit profesional janë në përshtatje me kërkesat që ka tregu i punës dhe që ka sipërmarrja private. I gjetëm shkollat e arsimit profesional që drejtori zgjidhte një kryetar bordi, një mikun e tij, dhe rrinte atje 15 vjet pa u ndryshuar. Tashmë, me vendim të qeverisë shqiptare,
Bordet e shkollave të arsimeve profesionale drejtohen nga sipërmarrësit më të suksesshëm të këtij vendi, që sipas profilit të punës së tij drejton edhe një shkollë të arsimit profesional. Dhe shumë zhvillime të tjera, dhe ajo më e rëndësishmja është krijimi i dhomës kombëtare të zejeve, modelit të sistemit dual gjerman. Pra, ne po kërkojmë, siç e tha shumë mirë kolegu im Edi, ne kemi nevojë për profesionistë, dhe tashmë profesionistët do të punojnë paradite në punë dhe mbasi do të shkojnë në shkollë, që të arsimohen dhe të kualifikohen më shumë. Dhoma kombëtare e zejeve, që është realisht një nga punët më të mira që ka bërë qeveria e kryeministit Rama, me mbështetjen dhe të ministrave të vet, të linjave. Sot ne kemi dhomën kombëtare të zejeve, një shkollë që do të bëjë për herë të parë certifikimin e profesionistëve në Shqipëri. Deri sot më thot një profesionist, një zanatçi, që ka një certifikat, nuk e ka. Tashmë ligji dhe krijimi i dhomës kombëtare do t'ja mundsoj këtë gjë. Dhe unë gjej rastin t'ju bëj thirrje gjithë sipërmarrësve, edhe në fushën e industrisë turistike, t'i drejtohen dhomës kombëtare të zejeve për të provuar aftësitë e tyre profesionale dhe për të certifikuar certifikat që njihet në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Jo një certifikat falso, se këtu në Shqipëri jepen certifikata falso pafund. Pra, dëshiroj të them që duke mbyllur fjalimin tim që ky panajir i turizmit është një vlerë për sipërmarrjen private. Është një vlerë që konfirmon dëshirën e qeverisë shqiptare dhe të sipërmarrjes për profesionet, për zanatet. Dëshiroj të them diçka shumë të bukur, e ka thënë kryeministri Rama, që ne e prisnim sot me shumë kënaqësi, ka thënë një gjë shumë të bukur. Nëse juristët në Shqipëri, cilët janë, siç thot ai, 7 juristë për 1 kilometër katror, do të fusin miq për të futur në punë, sepse nuk është e thjeshtë që të gjesh punë një jurist në Shqipëri. Pra, ti do të futesh një mik për të gjetur një punë, ndërsa një zanatçiu do t'i futen mik zanatçiut që ta marrin në punë. Ky është dallimi. Dhe ky ka qenë orientimi që ne kemi bërë sipërmarrjes private. Unë do të them edhe një sekret tjetër, e kam kështu edhe nga përvoja personale, por nuk duhet ta personalizoj, që zanatçinjt, përveç se kanë mundësi të gjejnë punë, kanë mundësi të gjejnë edhe më shpejt, të krijojnë më shpejt familjen e tyre. Sepse janë shumë të kërkuar në treg, zanatçinjt edhe për sepse nga një studim që ka bërë dhoma kombëtare e zejeve, nëse zanatçinjt kanë 95% e tyre kanë krijuar familje, juristët 35% kanë krijuar familje. Faleminderit dhe suksese. Mirëmëngjesi, të nderuar pjesëmarrës. Promovimi i bukurive natyrore të Shqipërisë, zhvillimet pozitive në tregues financiar të industrisë të turizmit dhe numri në rritje e turistëve në Shqipëri nuk mund të konceptohet pa zhvillimin e burimeve njerëzore. Qasja proaktive ndaj ndërtimit të një sistemi arsimor profesional, modern dhe bashkohor, ka nisur dhe po zhvillohet çdo vit. Sot, arsimi profesional ofrohet në 35 shkolla dhe 10 qendra publike të formimit profesional. Numri total i nxënësve në shkollat profesionale është 19.300 dhe 3.102 janë femra. Kemi ende shumë punë për të tërhequr këtë gjini në numrin total të nxënësve. Vetëm për vitin shkollar 2018-2019 u regjistruar në vitet e para të shkollave profesionale 5.612 nxënës, nga të cilët 1.149 i takon kësaj industrie. Drejtimet më të preferuara mbetet drejtimet e hotelëri turizëm, të pasuara nga drejtimet në teknologji informacioni dhe komunikim, ekonomi biznes, elektronik, teknologji ushqimore. Të gjitha të ndërlidhura me sektorin e turizmit. Ndërkohë që qeveria shqiptare gjatë viteve të fundit me fonde të buxhetit të shtetit, por dhe me financime dhe ndihmën e donatorëve, ka investuar për ndërtimin dhe rekonstruksionin e 20 shkollave profesionale, si dhe bazave të tyre prodhuese. Ndërgjegjësimi se shkolla profesionale dhe deg të veçanta si hotelëri turizëm janë drejtimet kryesore të zhvillimit drejt integrimit të vendeve të punës, po ndodh çdo ditë më shumë. Arsimi dhe formimi profesional ka vijuar të jetë një nga mundësitë më të mira në punësim, ku gjen dhe integrimin më të madh në tregun e punës. Të dhënat nga Instat tregojnë se shkalla e punësimit për personat e arsimit të mesëm profesional
është 64%, ndërkohë që ato që hynë në tregun e punës nga arsimi i përgjithshëm është 52%. Ky tregues është tregues dominant në adresimin e nevojave për këtë arsimim. Kjo tregon mëtej se vëmendja ndaj arsimit profesional është vëmendja e duhur dhe duhet të intensifikohet edhe më shumë në vitet në vijim. Për vitin 2018 janë deklaruar në zyrat e punësimit rreth 4900 vende të lira pune, pjesa më e madhe në rajonin e Durrësit, Korçës, Vlorës. Megjithatë, vjet re ndë një tendencë ku plotësimi i vendeve të lira të punës nuk ndodh në masën 100%. Kryesisht rajoni i Durrës kanë treguesin e performancës më të lartë, pasuar nga Lezhë, më pak është Vlora, ku gati 50% e vendeve të lira të punës janë ende të paplotësuara edhe pse të deklaruara. Dhe në këtë kontradikt me nevojën për turizmit duhet gjejmë arsyen dhe të nxisim më tej për zyrat e punës të interesuarit. Në bashkëpunim me Agjencinë Kombëtare të Arsimit, Formimit Profesional dhe Kualifikimeve dhe mbështetjen e donatorëve ka filluar dhe vijon trajnimi i stafit drejtues dhe mësimdhënës në shkollat profesionale. Shkollat profesionale janë mbështetur në mënyrë të vazhdueshme nga donatorë, të cilët kanë qenë shumë aktiv në këtë sektor dhe gjej rastin t'i falenderoj të gjithë, përfaqësues të Bashkimit Evropian, të institucioneve që mbështesin këto iniciativa, si me fondet nga Qeveria Gjermane, Zvicra, Austria, Italia e mijëra. Ministria e Financave e Ekonomisë punon për koordinimin e këtyre projekteve dhe për të mos pasur mbi vendosje apo paralelizme në mënyrë që çdo investim të shkojë në drejtimin e duhur. Bashkëpunimi me komunitetin e biznesit është një element shumë i rëndësishëm. Kemi arritur që të ndërmjetësojmë nëpërmjet zyrave të punës nevojat për tregun e punës dhe nevojat për arsimim. Megjithatë, kemi shumë punë akoma për të bërë dhe në këtë drejtim shumë e rëndësishme është që kjo të shtrihet jo vetëm në 1 apo 2 qytete, por në gjithë Shqipërinë dhe me investime në sistemet e informacionit. Investimi në arsim dhe provim profesional është investimi më i duhur për të zhvilluar turizmin në industri. Pa burimet njerëzore nuk mund të arrijmë të mbështesim nevojat jo vetëm të tregut lokal, por dhe atij internacional. Por jo më pak e rëndësishme është mbështetja që qeveria shqiptare ka dhënë në vitet e fundit edhe në aspekt me politikat fiskale. U përmendëm pak më përpara disa nga këto tregues, më lejoni shkurtimisht t'i ritheksoj edhe një herë. Qeveria shqiptare ka çuar TVSH në 6% për furnizimin e shërbimeve të hotelerisë për gjithë hotelet pavarësisht nga yjet, përjashtim nga tatimi përfitimi për një periudhë 10 vjeçare për hotelet me 4 dhe 5 yje, TVSH 6% për furnizimin e shërbimeve në strukturat akomoduese me 5 yje, përjashtim nga taksa e ndikimit në infrastrukturë për hotelet me 5 yje në status special. Përveç lehtësive fiskale speciale, sektori i turizmit përfiton edhe nga lehtësitë që zbatohen për të gjithë bizneset, veçanërisht tatimi me dividendin, të cilën e ulëm nga 15% në 8%, rritje e kufirit të taksimit të pagës punonjësve me 23% nga 130.000 në 150.000 lek, por nuk mund të lë pa përmendur dhe incentivat në biznesin e vogël, ku aplikohet 0 taks për biznesin e vogël me xhiro deri në 5 milion lek dhe 5% taks biznesi me xhiro vjetore 5 deri në 14 milion lek nga 15% që ishte më parë. Në përfundim, Ministria e Financave e Ekonomisë është e angazhuar 100% maksimalisht për të mbështetur këtë sektor vital të ekonomisë. Ju uroj shumë suksese në këtë panajër. Faleminderit. Falenderoj gjithë ministrat për pjesëmarrjen sot dhe mbështetjen, kryetarin e Bashkisë Vlorë dhe gjithë pjesëmarrësit. Kam kënaqësinë t'ju ftoj për një vizitë në stendat e panajir dhe mbasoj të gjithë që kanë dëshirë të bashkojnë te stenda KT-s për një gotë verë si ashtu që është. Faleminderit.